Në gjykimin e Gavrilo Milosavljevicit për kesë trajtim dhe pjesëmarrje në masakrën e Dubravës, dëshmitari u ktha që tha të hënën para gjykatës themelore në Prishtinë se i akuzuari ishte gardian në burgun e Dubravës. Dëshmitari u shpreh se Milosavljevic bashkë me gardian të tjerë ishin aty kur po bëhej rreshtimi i 80 të burgosërve shqiptar të transferuar nga Prizreni për t'i kesë trajtuar në Dubravë. Tha se e dëgjoj mbi këqyrsin e burgut Branko Komatina duke e thirur të akuzuarin në njërën prej nofkave të ti. Mbi këqyrsi vazhdoj ke thirjen në disa emna. Do të këtë e thirë ke garo të i bërtit. Hajde mo. Garo? Garo. Të pëthu këtë. Garo. Po, vesh, të pëthu këtë e thirë ke garo. Në koga mislite? Po, në. Po. Në koga mislite? Personin që o këtu. Dëshmitari tha se më vonë e kuptoj se personit të cilet mbi këqyrsi i burgut ju drejtua me nofk ishte i akuzuari Gavrilo Milosavljevic. Një i burgosun që kishë qenë aty ma shumë ko, Gjevat Dacic, quaj. A i tha, jo, unë e garën e kom pas shok se kom punua 5 vjetë këtu. Kam si i burgosun. Edhe a i e deshifroj këtë që e ka e në kështu. A i tha po ashtu se të akuzuarin e ka parë sa ishte i burgosur në Pozharevc të Serbis në pavionin që për gardian kishte të gjithë ata që punua në burgun e Dubravës. Dëshmitari u këtha që tregoj se në librin e ti masakra në burgun e Dubravës, skenaret e masakrës, ka një list prej 117 viktimash të masakrës dhe se aty është edhe një list zyrtare e autoriteteve të Serbis me emrat e gardianve që punua në këtë burg para luftës e ku figuron edhe emri të pandehurit.